Hadithi numër 27, nga Masruku për cilët se ka thënë, e pyetëm Abdullah ibn Mesudin radiallahu anhu për ajetin, dhe asesi mos mendoni se janë të vdekur ata që u vranë në rrugën e Allahut, për kundrazi, ata janë të gjallë duke u furnizuar të Zotit tyre, dhe ai tha, edhe ne kemi pyetur të dërguarin Allahut alayhis salam dhe na ka thënë, shpirtrat e tyre janë në brendësi të zogjve të gjelbër, duke pasur kandila të varur për arsh, dhe këto njerëz shëtisin në xhenet nga të duan, pastaj pushojnë dhe qetësohen në ato kandila. Atëherë Zoti u hedh një shikim dhe u thot: "A dëshironi diçka tjetër?" Ata thonë: "Çka mundemi të dëshirojmë kur po shëtisim lirisht dhe ka të duam në xhenet?" Allahu ua drejton 3 herë këtë pyetje, e ata kur e shohin se do të pyeten përsëri, përgjigjen: "O Zot, dëshirojmë që të na i vendosësh edhe një herë shpirtrat në trupat ton, domethënë në dynja, dhe të luftojmë derisa të vdesim edhe një herë në rrugën tënde." Kur ai shese ata nuk kanë nevojë për asgjë tjetër, i le të qetë.